në emër të organizatorëve, por besoj dhe në emrin tuaj pranishëm, ju uroj mirëseardhjen dhe gjithashtu një leksion të mbarë profesor Ivano Cavallinit nga Universiteti i Palermës. Me leksionin e tij Skënderbeu dhe muzika mbyllet cikli i pranverës së Lectio Magistralis për të vazhduar më pas me periudhën vjesh dimër shtator-nëntor 2018. Po cili është profesori Cavallini? Aktualisht është profesor i muzikologjisë në Universitetin e Palermës, diplomohet në Universitetin e Padovas, kryen studimet pas universitare në Universitetin e Bolonjës dhe mbron doktoratën në Universitetin e Zagrebit. Ka botuar 4 libra studimor, ku fokusi është në lidhje midis, qëndron lidhje midis muzikës italiane dhe kulturave slave të Evropës qendrore dhe jugore, dhe kriteret e tij studimore përfshin dhe fusha si historiografia muzikës dhe muzika e teatrit italian të shekullit të 16. Një vend posaçëm zën kërkimet e tij në albanologji, kështu profesor Ivano studion ende zhvillimin e artit muzikor përgjatë pjesës lindore të detit Adriatik në kohën e pushtimit Venedikas, fokusohet tek roli muzikës në shoqëritë shumëgjushe të rajonit të mësipërm, e posaçërisht ai ka një kontribut në redaktimin e muzikës së operës Skanderbeg të Vivaldit, e shfaqur në Venecia në 22 qershor 1718, pra 300 vjet nga këto ditë, sepse vërtet premiera u bën në datën 22 qershor, po zgjati deri në fillim të prillit. Këtu theksojmë kontributin e tij të veçantë për ekzaminimin e idoshkrimit të një aktori venecian, të ftuar në Shqipëri nga Skënderbeu, përmes të cilit provohet se eroi i ynë vlerësonte muzikën flamande, ose atë që ne muzikantët e quajmë muzika para polifonike ose polifonia e lirë, në të njëjtin nivel siç kjo muzikë luaj në oborët aristokratë evropiane të Italisë, Francës apo Gjermanisë. Dëshiroj të theksoj që profesori është një nga historianët e muzikës më të njohur italian. Janë pjesë e specializimit të tij traditat muzikore europiane e juglindore që shtrihen në Ballkanin Perëndimor, nga zonat më veriore si Kroacia e deri në ekstremet si jugore si Turqia. Vetëm ky aspekt i aktivitetit shkencor të profesor Cavallini do të mjaftonte për të justifikuar pranimin e tij në kuadrin e konferencave që kushtohen Gjergj Kasioti Skënderbeu dhe kohës së tij. Mendoj se ka dhe shumë në jetën private dhe shkencore të profesorit që vështirës që do të lexohen në kurrikulumet zyrtare dhe që na tregojnë sa të shumta e të gjera janë rrugët e Skënderbeut në historinë kulturore europiane. Që në rinin e ti, profesor Cavallini gëzonte miqësinë e ngushtë profesor Aleksandr Stipçevic. Të ndjeri studius me priarë dhe nga Zara, komuniteti Arbanas më veror i Arbëris i ashtë Shqipëris. Falë kësaj miqësie, profesor Cavallini pati fatin, kur drejton të famshme në revisë Subsidia Muzika Veneta, që botojnë nga Universiteti Bolonjës, të nëzirëta në dritë në vitin 1986, studimin me të cilin djali profesor Stipçevic, Enjo, edhe ai historiani muzikologjisë, duke u dhënë studiuzve për të parën herë lajmin e zbulimit të doshkrimeve të veprës si Vivaldi i kushtoi Skënderbeut, duke paraqitur një shembull të metodave të analizës më të mbreta muzikologjike në ato vite. Ky kontakt i parë me botën shqiptare u pasua pas transferimit të profesor Cavallini në Universitetin e Palermës, nga një kontakt të dytë, këtë herë me komunitetin më jugor të Arbërisë jashtë Shqipërisë, domethënë me arbëreshët e Sicilisë dhe në veçantë me katedrën albanologjike të Palermës. Ku kohët e fundit profesor Cavallini pati fatin të studionte së bashku me albanologët e atijshëm arbëresh një vepër të panjohur muzikore të shekullit të 18, edhe kjo kushtuar jetës dhe veprës së Gjergj Kastriotit, që pikërisht në shekullin e 18 rrënjosi si një nga figurat më të rëndësishme të kulturës politike europiane. Profesor Cavallini gjeti të rënjosura, dhe besoj që ky është thelbi i kontributit të tij, në kulturën muzikore ballkanike të shekujve 15-17, gjurmë të kulturës evropiane për rit kontakteve shumë shekullore të kësaj zone me Venedikun. Pra fakti që sot profesorin e kemi këtu nuk është asnjë rastësi, asnjë çudi, sepse ai duke ndjekur ato rrugët që përmenda të historisë së Skënderbeut, ardhja e tij në botën shqiptare më të njohur të Ballkanit ishte e pashmangshme dhe fare e natyrshme. Pjesë e natyrshme këtij interesimi është edhe leksioni sot në Skënderbeu dhe muzika. Le të ndalem një çast tek titulli. Aty do të gjejmë grupin e dytë të interesimit kombëtar evropian e botëror për eroin ton,
duke ditur që grupimi i parë përfshin kategoritë e veprave studimore kryesisht me karakter historik e dokumentar, për të cilat është fotur gjerësisht në këto leksione, ndërkohë që grupimi i dytë në cilin qëndrojnë të gjitha ato vepra, të cilat e kanë trajtuar Skënderbeun dhe periudhën e tij në këndvështrimin e krijuesve të tyre. Pra, shkrimtar, piktor, kompozitor apo çfarëdo qoftë. Pra, kemi nga njëra anë Skënderbeun si figurë historike dhe nga ana tjetër Skënderbeun si figurë artistike. Në vitin 68, në kuadër të 500 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut, u hartua një bibliografi për këtë gjë, e cila përmbante në atë kohë mbi 1000 vepra, që përfshinin të dyja grupimet, në 21 gjuhë ndërto edhe në Esperanto. Sot, 50 vjet më pas, kemi dyfishin pothuajse të këtyre veprave, por dhe zbulime dhe rizbulime të këtyre qëndrimeve. Një nga këto fusha, pra, ku merë shkas interesi krijues, pikrisht muzika, e merë në vëzhgim profesor Cavallini, duke hulumtuar frymëzimet muziko-letrare të autorve që kushtuan vëmendje figurës së Skënderbeut në muzikë. Siç e dini, edhe profesor Ramadan Sokoli, në vitin 1978, i kushtoi një libër këtij subjekti me titullin Figura e Skënderbeut në muzikë, duke trajtuar figurën e Skënderbeut në tre rrafshe, në krimtarinë gojore dhe në muzikën popullore, në literaturën muzikore kombëtare dhe në atë europiane. Pa dyshim i libri i çmuar, po që ka përsëri e përsëri hapësira për lumtime të reja si ky i sotmi. Pa dyshim që muzika nuk e sjell emocionin nga faktet që merr parasysh, por nga fuqia e imagjinatës dhe arti kompozimit. E në rastin e Skënderbeut, si të mos merret parasysh se ai ende pa ardhur në jetë si fëmijë normal, u shfaq fillimisht në një gojdhan që imagjinonte atë të lindur si një dragua, që mbuloj gjithë e pirin e që kokën e shtrinde në nërmjet kufive të Turqis, të cilët i përpinte me gurmazin e vetë të gjakosur, apo që kuriku nga kjo jetë me nder, u përcol me vajtimin më masiv të bërë për një njeri të vdekshëm, më i madhi vajtim pas vdekjes së Akil Hyjnorit. Kjo dëshmon se kufiri dallus mes veprave të dy grupeve që përmenda, fillojnë e shkrien dhe Skënderbeu si figurë historike, nuk mund të ndahet me thik, e për më tepër të kuptohet i pashkëputur nga Skënderbeu si figurë artistike, qofshin këto në letërsi, pikturë, muzikë apo në krimtarinë gojore. Personalisht më ka bërë shumë përshtypje zia e mbajtur nga populli ynë për të, e cila ka qenë nga më të gjatat në kohë, në dhjetra e vite shekuj, e cila solli edhe ndryshime në trashëgiminë shpirtërore, materiale, kulturore të shqiptarëve pas vdekjes së tij. Një rast po sjell është tashmë i provuar se veshjet e ndryshme popullore si xhoka, xhamadan dhe xhedik, nga të bardha u bën të zeza, si shenjë e reagimit popullor për mbajtjen e zis. Në dokumente provohen që kur osmanët shikonin burrat me veshje të zeza, i persekutonin deri i vrisnin pasi thoshin që është kategoria e njerëzve që mbante zi për Skënderbeun. Kështu ndodhte edhe për ata që vishnin ende xhoke e xhedik të bardhë, të cilët populli konsideronte si prishësh të zis. Kjo ndodhte se në etnopsikologjinë popullore, figura dhe roli i Skënderbeut çmoi të ishte i ngjashëm me agimin e një dite të re, që i dha shkëlqim natës së errët që kishte plakosur në vend. Pra kemi ditë dhe natë, jetë dhe vdekje, ashtu si ngjyrat ku që zi. Këtu do të theksoja se dhe dy pjesët muzikore më signifikative të muzikës sonë kombëtare, Marshi Bashkimi i Shqipërisë, i kompozuar në 1880 nga Palo Kurti, ju dedikuar lidhjes shqiptare të Prizrenit, por u frymëzua nga lidhja Beslidhja e Leshës, e po ashtu dhe himni ynë kombëtar, që nuk është gjë tjetër përveç se një këngë kushtuar flamurit Skënderbeut. Prandaj tok fjalshi i leksionit të sotëm Skënderbeu dhe muzika ka shumë interes për të parë edhe një herë frymëzimin që ai dhe trashëgimia e tij dhan muzikës europiane në shekullin 17, posaçërisht në shekullin 18. Prandaj jo më kot thon se artet vërtet nuk e ndryshojnë dot botën, por ato ndryshojnë njerëzit dhe ata janë në gjendje që të bëjnë diçka që kërkohet. Fjala për profesor Cavallinin. Faleminderit. Është një thjesht një pseudo shqip dhe mbarova të ndaj në dy pjesë kontributin tim në njohjen e fenomenit të Skënderbeut dhe muzikën e tij. Në pjesën e parë do të mundohem të shpjegoj kauzat dhe mënyrat dhe të muzikës dhe të historisë
të operës në shekullin e 18. Në pjesën e dytë do të ndalohen pak në episodin e panjohur të biografisë së tij që dëshmon raportin që ai kishte me muzikën e urtë dhe inteligjente të Evropës perëndimore. Atje ku asnjë gjë konkrete nuk doli në pa nga biografia e tij. Midis temave të përballura nga pletorat e operas në periudhën midis shekullit të 18 të 17 dhe gjysmën e parë të shekullit të 18, ajo e Skënderbeut, figura e Skënderbeut është e jashtëzakonshme. Del jashtë nga ajo që janë ato të përditshme të fiksuara në botën e operës në kohën në të cilën ai jetoi. La figura dell'eroe albanese non rientra nel repertorio dell'opera esotica. Figura e eroe cittadino nel repertorio è del primitivo opera albanese francese, soprattutto opera francese, opera sovranista francese. La opera di tierra non può creare tuttavia è anche il tipo di dramma cui si concretizza in forma di parodia in costumi del turco, prendendo lo spunto dalle marce dei Cenze, ossia dalla musica del Mehter Nahane, nella seconda metà del secolo, con la musica trascritta da viaggiatori e ambasciatori come Giambattista, si Giambattista Donato, autore di pjesë së parë të letërsisë së turqëve i vitit 1680, kujtimet osmane të Evlija Çelebi. L'esotismo del 705, në qërëtë dhe ratë, nuk propozon atë njërë për termat original të një popullin, këmët e të cilin janë të krijuara ose të përvecuara, të rishikuara si pas shijeve lindore, aqësa ato shpeshtar janë të panjohura. Fenomeni i lindjes për të atë në fjallët e Edward Saidit, propozon një turn të vërtetë kulturore në të cilën India shet me superioritet, por edhe me simpati, Prosh Orientin, politin e afër, që ishte një botë e ndryshme, por jo aq e mbështetshme sa që ishte një shekull më parë. Ta vëmë re edhe në afreskët e palaceve, në piktura ose në mobiljet, të cilat tregojnë skenat e vonare në turqizmat italiane ose pjesët elementet kinez, si pas të rasën në shqipik që ishte turk ose kinez. Pjesë për titull informacioni, si kurse edhe vendet e tjera të Evropës të kondicionuara nga armiqësitë politike, edhe Shqipëria nuk mund të zhvillonte një vepër kombëtare romantike, në përmjet të cilës të përhapte muzikën e saj, thjesht për të njohur vetë vetën dhe dalluar vetë vetën nga të tjerët. Hymne dhe melodinë kombëtare, kundrejt atyre tingujve të armiqëve. Pra i sa mund të duhet paradoksale, veprat mbi figurën e Skënderbeut të rroqën vëmendjen e Italisë dhe të Francës në shekullin e 18, deri kur, për arsye politike për të cilat mund të përgjigjen më mirë në mënyrë konjektive historianët, se sa unë, turqit përfaqësonin përsëri një rrezik real. Kur diplomacit e Evropës gjetën një marrëveshje paqësore të bashkëtuarit me perandorinë otomane, mota eksotike e turqërive pushtoi skenën teatrale dhe turku të idealizuar nuk mund që të kontrapozoi eroi i kristianizmit Skënderbeut. Ishte kështu që figura e shqiptarit tonë zhduke nga skena.
edhe për arsyet të bashkëjetesës, por edhe për atë të shpirtit të ndriçimit. E qeveria e mirë e pashajtur i zgjedhur për të përfaqësuar botën e natyrës së lakmuar të intelektualëve ndikës të Voltairit dhe të Rousseauit, ndërzonte historisë një Turqi më shumë imaginare se sa të vërtetë. Atje ku mund të realizoheshin utopitë e qeverisjes së mirë, për ndryshe të pa menduara apo të pa marrë në konsiderat. Në një pamje të parë, dramat e muzikës mbi Skënderbeun kanë qëllimin për të mbajtur, për të pasur të gjallë me kujtesën e erojt të vetëm kristian, që arriti të ndalonte për vitet të tërë tentativat e kundër mësimjeve otomane për të pushtuar Evropë. Me kundërshtimin e tij, Skënderbeu ishte i pari që përcaktoi linja mbajtëse të mureve të kristianizmit, të cilët spustuan më në veri në krainat e slavëve të jugut. Pas fitores të padobishme të venecianëve në Lepanto në 1573 dhe rrezikun e përballur nga Austria, nga Gazata e Austrisë e Vienës në 1685. Si që tash, ndërmjet të hartës preferuar të shqipës të viteve 700, ajo historia Skënderbeu është e pa njohur si pas konvencioneve. Norma e përkërat ishte e mëtushme të dokumentat autentikë të fantazin e personajëve të Romës antikë të mesjetës barbare ose të kristianizmet, ose për tokat e larkëta, si që ishte Persia ose Mesopotamia, Apostu dhe Zeno dhe Metastasio, rrisohen edhe epikën moderne me versionet e panumër të të historisë Orlando, të shkëputur nga Orlando Furioso, që ishte të libri shkruar nga Ludovico Ariosto, rëndësia kulturore e transpozimit në prodhuese në muzikë të veprave të shqiptarit të vënd, ishte pa dyshim që me ishte duhe realizuar. Pas kur asnjë rond tjetër balkanik nuk ishte fundin që prezantonte dhe fotografi Skënderbeut. Në rond tjetër, vetëm me që vetëm në fund të vitit të viteve 800 erdhën dhe tentativat e para për të zgjedhur prapë në terma kombëtare, si që ishte vepra e Olegut 1710 e ka Giuseppe Vax, Giuseppe Sarti, libri në gjuhën ruse, Katerina të dytit, që ishte shkruar nga Jean Stefan, se libri në gjuhën polake, shkruar nga Stravski, por nga në tjetër, palme ose figura Skënderbeu në librat e viteve 700, përmëndet dhe njëherë në padrën e rëjësë për të shpëtuar fenë kristianë dhe qytetërinë në Lindor në temë të kamë. Qështja e partisë është në plan të parë ose zgjedhja për të vendosur, me vendosur figurën e Skënderbeut, ishte në sipas interesave në të përfshirë Evropën. Edhe pa dyshim jo për të njohur qytetarinë shqiptare. Nora andò in scena il 22 giugno 1718. Sino al 15 settembre fu rieseguita in më shumë për frikën e vendeve lindore, dhe pak për kostumet dhe skuadrinë shqiptare. Për hapjen e teatrit Perdas të Firenzës, u komisionuan të caktua vepra e Skënderbeut nga Antonio Vivaldi.
Una rappresentazione fu portata anche a Siena, Antonio Salvi e dedicuar per come attesta la ristampa del libretto che la città ci da rappresentarsi nel teatro degli illustri signori accademici in tronaccio con dedica a Violante, libretto, ishte një përfaqësim i cila u bë në Sien, siç e përfaqëson te ribotimi i librit që reciton për të prezantuar teatrin e lavoro soprattutto per shquar me çdo të rinj akademik me një dedikim të përsëritshëm të Dukeshës së Lartë të Toskanës Gjeranta. Salvi scrisse libretti per il teatro di Roma, Reggio di Emilia, Monaco e Torino, attingendo spesso a soggetti di carattere guerresco. Per Vitali scrisse altri tre libretti, a Vitali, Ginevra, principessa di Scozia, tra il 1727 36. Këtë mjeku që ndodhë në vitë 1718, 1710, Salvi shkroj dhe artikut e tjerë të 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 përta në në rëmë së reqës Monakos dhe Torino, si që ishtë një tatarët në la Gjina dhe Amazoni vinte dhe artikut dhe Vitalia. Për Vivaldi në i shkroj të një të tjerë që ishtë një përmeshtë të Lajte dhe Gjinevë, me që pasë dhe Skocja. Tipologjisë ushtarake në akt për të met, për të vënë tuke e përpjekje e korteve me qëllim celebrativ, bëhet fjalë ka një përgatësi edhe figura Skënderbeu, në të cilën kemi një gestacion përsa i përket lidhjes së luftës fitimtare kundrejt turqëve në 1718. Në 22 kurrik të atij viti, unë shkrua një paqe midis Austrisë dhe Perandorisë Otomane në Pozevac të sotën të Serbisë. Në 1716, Perandori Karlo i VI, mbrojtës i Vivaldit, lejoj të ndimon të Republikën e Venecis në luft kundur turqve dheri në 1714. Përfundimi i kundërshtive sankcionoi zgjerimin e Austrisë në Banato, në pjesën e Valakisë. Nga anda tjetër, Aleata Venecia duhet të ishte dorë nga Morea, që është në Peloponezin e sotëm, në avantazh të turqëve që u kënaqën me disa zgjerime territoriale në Dalmaci, me të ashtu quajturin lerje e re, ose ndryshe, tra veneziani e turchi, con esclusione della Repubblica di Ragusa, Dubrovnik, che fino a Ufiri i emruar linja Mocenigo. Il nuovo assetto geografico assetti geografico di Alvise Mocenigo, uomo di armi, mori emrin e Alvise Mocenigos, njëri i armëve dhe mbrojtës i detit. Një governator që njihte shumë mirë Dalmacin, Shqipërinë dhe Greqinë. Mocenigo Mtej Doge i Venecias luftoi turqit me ndihmën e Morlakëve. Kristian me vlera nga brënda Balkanit që ishin refugjant për dy shekuj në vëndet në këto vënde që ishin si për bregut të Dalmacis. Në lidhje me familiaritetin e Vivaldi me Karlin e 6 të Asburgve, dëshiroj të evidencioj faktin që
Monardu i dedikoi kompozitorit në 1727 përmbledhjen e shquar të koncerteve La Cetra. Mëtej, si kurse risjet dhe Abati Conti në mënurit e ti, në 1728 Perandori takoi Vivaldin në Trieste, në Lipica Nefërt, një lokalitet ku rideshin kuaj të varë, për shkollat rejtushe të Vienna, ku duke të qarë që në 15 ditë kishte folur në privat me Vivaldin, më shumë se kishte folur në 2 vjetë me ministrat e ti. I il cast, cast i premierëve të Skënderbeut Vivaldian në mënyrë të kujdeshme të risjellën në fletoret e libretat delineon emrat, përcakton emrat e virtuosve të shquar të Belkantos të ndarë në aktor grek, shqiptar të besimit kristian dhe aktor turq. Nga muzika kanë vjetur disa elementë të pamjaftueshëm për të shkruar një gjykim kritik për punën e Bruno Vivaldi, tek shkrimet e tij në koleksionet e Foajor të muzeuar edhe në bibliotekën kombëtare të Romës, kanë kopjuar dy akte të ndarë në katër arje me përjashtim të arjes të Donegës. Frakatelli në njërë Pensando, të tjera janë të përcaktuara të përfshirë në aktin e dytë. Muzika e teksti i bashkëshortes së Skënderbeut është një arje, është zinxhir, si pas klasifikimit të epokës së pasuar nga ana tjetër, konvencionet skenike që parashikonin shpeshherë imazhin e një personi të burgosur nga ana tjetër brenda karakterit. Delle quattro, l'aria più virtuosistica aria e dytë, në lemie e quella cantata da Scala, un'aria di bravura che meglio sarebbe chiamare aria di guerra. Ma quando si deduce i versi separati o di consueto in due stanze e tre se l'hanno ultima la forma portata della voce a në cilën vajza e Asteria e dashuruar, vajza e sultanit, në cilën përmendet kryesisht vajza e sultanit Amurat, Asteria. Nga të katër arjet, arja më virtuose është ajo që këndohet për Skënderbeun, një arje që flet për trimërinë, që do të quhet më mirë arja e luftës, pasi nuk kuptohet nga disa veshtat të cilën të ndaj në dy dhomëza nga katër dhe në tre skenar të cilët shërbejnë ose strukturojnë në formën e Col da Capo të muzikës, në formën e Abast. Pra këtu në këtë foto mund të shohim do të doja të vazhdoja. A disegnare all'epoca l'area di guerra era raggiunta della tromba. Epoca posta a due tale con la voce e a smettere gli studi tipici della chiamata alle armi che si possono consultare anche nel primo manuale statale, ossia il modo per imparare a suonare di tromba pubblicato nel 1638 dall'italiano Girolamo Fantini. In questo caso Vivaldi dà prova della sua abilità nel maneggio della voce e delle melodie, strumenti che all'epoca costruivano di una gamma molto ristretta di suoni. Në këtë Vivaldi provon aftësinë e tij në menaxhimin e zërit të dy trombave, një instrument që në atë epokë e kishin
vetëm një gamë shumë e ngushtë e personave dhe këtu do dua që ta dëgjojmë edhe ju këtë pjesë. Questo è recitativo. Kjo është një pjesë. Ma vedo di parte, perché non è così interessante. Nuk është dhe ashtë interesante, dhe për shumë. Questa è una mai. Sullo lo schermo grande è quello della parte e gana è mai. Duetto tromba voce. Questo è un duetto tromba voce. A imitazione. Duque imitore. Reflektimi i shkurtër mbi rolin e arjeve në përgjithësi, është ajo e Vivaldit në veçantë. Il testo, teksti poetik i një arje të 700-s shpreh ndjenjën e personazhit në të cilën kënduesi merr rolin. Gjithsesi, strofat nuk përmbajnë asnjëherë tregime precize, indikacioni precize mbi vendet apo figurat të aktit që po ndodh. Edhe pse notat janë të menduara në mimez dhe sinkroni të perfekte me fjalët në formë dhe në pikturë tingullit. Abstraktimi dhe pothuajse pavërtetësia rrenjën në mënyrë sovrane. Skënderbeu, për shembull, këndon me zë të një gruaje dhe jo të një burri. Në dy stanca, fjalët e ti nuk kanë asnjë referiment direkt me kuadrin e përgjithshëm të dramës, arsye për të cilën ishte një praktik normale për divat e kantos që përdornin, ripërdornin muzikën e një arje tjetër në operat e tjera, me të cilën kishte edhe disa modifikime të leta për të evituar il plagio. Vit Vivaldi rimer pothuajse për të tërë arjen në çështje dhe e risjell në operën Terrazzone në fletore në libretën e Apostolo Zenos. Të përfaqësuar në muajt që ndjekin, Skënderbeun më 28 dhjetor 1718. Zilinda, a destra.
arciducal të Mantovas. Sikur të shikohet dhe nga shembët që do të ndjekin, vetëm rishkrimi i domës së dytë, teksti dhe muzika mbetën të pandryshuar dhe konfirmojnë që Vivaldi lejonte praktikën e vetë të pa të auto të paparashikuar, që ishte një mod në 10 vjeçarin e parë të Tacitus. Ok, l'abbiamo già ascoltata, è uguale. Cambiano poche note nella seconda parte. Pra pjesa që dëgjuam është e njëjtë, vetëm ndryshojnë disa nota në pjesën e dytë. Una trama simile a quella del libretto di Sartre. Një element i ngjashëm atë të valorizzazioni del principio teatral që ishin veprat e pleqme të princes Kanderbeg, fituesi amurat i perandor i perandorit amurat të turqve. Il bolognese Zaniboni, che era accademico vajë opera është të dashur në kohën e skenë, përpërsisht në teatrën e Venecës dhe në Bolonjës. Mund të kujtojmë Legarit e në Rose, muzikën e Tomaso Albinonit, e kështu me ratës, dhe nuk mund të them gjithë tjera, se që lista është shumë e gjatë. Kështu që i kërkoj ndjesë dhe përkthyesit për listën e gjatë, por tani duhet të kaloj në vendimin e fundit. Ashtu si shumë kompozitorët e tjerë bashkohen në frenzimin e ti për frikurën e Skënderbeu, së të shdojnë një rikëthyre epokës bibliografike që kishe në dispozicion. Pra, elementve kryesore të përgatitur nga shqiptari Marino Barlezio, që ishte historia e jetës së Skënderbeu, dhe ato të veneciane të të Giovanni Sagredos, dhe të Cifuti të Duponset, i shkruar në vitin 1790. Nel titolo del dramma di Zaniboni, la dichiarazione di appartenenza al genere comico può trarre un inganno. Non si tratta infatti né di opera né di opera, il suo Skënderbeu è una proscenica in prosa, e non in versi, dhe jo në resht, ashtu si që të interpretojnë me në dramë në përtor termin e komedis, pasi është një dramë me fund të lumtur, si që është një pjesë edhe e tragedis vënda, se më për të një përgjët sinqert, kemi edhe disa inqet e disa element të futur me personajë, të marrë nga komedia e artit, të migruar edhe në opër, nga fillimi i gjysmës së shekullit të 700. Ju e keni dhe listën original të personajeve. Skena 12, secondo atto, e akti vede quale protagonista Gradellino e Violetta. Ka protagonist Gradellino e Violetta. Gradellino e Violetta në Bergamo. Bergamo është një qytet në veri të Italis dhe në atë kohë ishte në studimin e Venecisë. Dhe si pas tre ditës së komentisë në disa gjuhë e praktikuar në fushishën e Venecisë që prej vitet e dhe personajë është një Arlekin Batokio që është quet në terma veneciane, kështë në gjitha në veneciane. Por ama këtu është një sklav kristian në muratit Sili që nga Violetta, shërbëtore në gruasë së këndërbëtë, të personaje prezentohen në skena e të vjetë në dialog me Aftelja, vajzë në gruasë, në pranit të një pantalon të në pantalon të shërbëtë së këndërbëtë, pantalon të tjetër në svetë,
Le temi ato italiste nei quadro con spazio di antinomie e dovevo accennare allo scandalo di François Frambert e François Rebet sul libretto di Budart e Mont është duhet evidentohet që Skënderbeu i François Frankfurt e François Rebet në fletoren e Fudata të kompletuar nga Jean-Louis Ignaz de la Sette të vënë në skenë në 25 tetor 1735 në Akademinë Pretërore të Muzikës alias Opera dhe më pas e rimarë në 1763 në Fontbleu. Skënderbeu është tragedia e parë në muzikë e bazuar në një subjekt historik në repertorin e dramës për muzikë në Francë. Questa a seguire invece è separata la partitura con la musica completa, molto bene. Dhe kjo është në PowerPoint libreta e fletoria e faqja e parë fletorës së partiturës. Questa opera si può mettere tutta in scena. Dhe kjo vepër, kjo opera mund të vjetë të rëndësishme. Questa opera osserva i principi del dramma per musica francese. Qësësi, kjo vepër observon principet e operës franceze të fiksuara me kujtes qështë në kohën të Luigjis të 14 dhe si dhe qështë të përmliden kështu një përdorim recitativ melodik në formën e një arje, një park përsa i përket arjeve për të mos vendosur në rezik dhe transformuar skenën në një ekzibicion të bravurës nga ana e këngëtarve si kurse dhe në Itali. Kemi një refuzim total të zërave përsa i përket në falenderim apo përsa i përket gjashmëris ndarjen e dramës në 5 akte dhe hyrjen prezentimin e korit kërcim dhe intermezzo apo se tuash pauza instrumentale në duke ju bindur një praktike tashmë jo të përdorueshme në operën bashkohore italiane. Tragedia fillon në një vend prolog të kënduar nga 4 personazhe alegorik Melpomene, muza e tragedies, Polyamin, muza e muzikës, amor e magji, dashuri dhe magji. Kjo e fundit tërbullon natyren, si kurse është rendi përës, surprizon burat dhe vendos disa trama të dashurive dekipurse. Personat kryesor janë Murati, perandori i duqve, Roxan e favorizuara se favorita e sultanit, Skënderbeu, princi i Shqipërisë, Servil,
që është princesha e bija e despondit të Serbisë, Osman Bataci, Bostan Çipaçi, një term në turk i përdorur dhe do me thënje e të cilit i përgjigjet shefit të lojeve të kopshteve të rezidentet të sultanit. Figurat e tjera i kontribuajnë në mënyrë përcaktuese në rrështi së spektaklit, janë aktorë dhe disa prej elementëve të tjerë, si që ishte Bostangis, që ishin rojtarë të kopshteve, grekët dhe greket në shërbim të Serviljes, që ishte një greke dhe kime pas akne galicierve, sklevërit e kombeve të ndryshme, një aziatike, imamin dhe në fund kishim mëftit. Në turmën e përgjët kohërit, si një përstohet e dhe të qima kanëtirë të ke të cilat të tonë bashkëmisht të interpretonin një operë të turke të se të nëmëtje dhe e të turmën Aus të dhe Mserajlin, që ishe shkuar në tërti, për cilat ose më të përgjët elementit të postan që parinti të sullo stile dell'opera, të cilat ishë në mbrojtje të kopshteve, si që thamë, për të cilën për të cilët shpashën në internet, që ekzibiscono qualche virtuosi di musica affidati ad segnatamente un insevo qua al quarto atto e regne ore di appunto pra edhe në skenën që e vedet të dy pjesët, faktikisht nuk e kam muzikën që e të dëgjoni. Kam muzikën e një pjesë që i dedikohet Roxanës, pas historia është në fjallë për një intrigë, për të cilë Murat të është të baj si që ishte nga në tjetër është të shruar me Amuratit. Dhe Roxan është një sklave të Seraliot dhe e dashur e Amuratit, ka cilë Amuratit refuzon. Dhe më pas kjo e dashur pra Roxan, do është marrë hak. E incomincia con queste parole che muovono. Dhe fillon me të fjalë që do e shihni dhe në fletore. Thank you.
voi potete capire che per eseguire questa opera che ha solo tre arie dhe vetë studentët, pse jam, edhe studentët akademisë e baletit. Ma bravo, ma bravo. Allora, mi risparmio le... Atërë. Ok. Allora, la tragedia termina con il sacrificio del servizio di Sala Scala, i cili shpaton Skënderbeut për urati, në shpresë që të harrohet të arrohet dhimin e ti. Për së heroin shqiptar një mbyllje në formë kompromisi funksionit të cilës në kupton edhe energjitë të turqve. Ndryshe e përmëndur edhe në elementët barbar të operës të gjurmua në operën e Vivaldi. Këtë tregon në një element tjetër sa i takon dhe krasuar me Italinë. Ndërsa qëndrimin maturuar në Francë në përballje me Turqinë që prej kohëve të Bourget Gentilhomme të Molière që ishte një komedi balet i vënë në skenë 1670 të lexojmë marsh për ceremoninë e turqe i cili i hap dyert asaj që quhet të turqisë pas përfundimit të një ambasade të shkëndrueshme të perandorisë osmane në Francë dhe për duke u ballafaquar me marrëdhëniet e mira të ndërlidhura me dy shteteve opera kontrolluar nga sopranët dhe i vinte në vlodhë opera që hidhni një dritë të keqe mbi turqin. Por Italia ishte më afër. Nëse nuk është e mundur për të lexuar një fletore të operës, come una normale fonte storica. E njëjta gjë mund të thuhet për një pjesë teatrale, sikurse një burim normal historik, as më pak kur përmbajtja na e lejon të analizës saj të kuptojmë që komisioni ose porosia ka ardhur në virtyt të disa ngjarjeve të veçanta ose porosit si ka dashur të demonstroj në një qelës leximi simbolik në përmjet metaforave apo alegurive idete një dy spektakl të kompozuar në formën e teatri me një minimum kërcimi apo muzike vokale meritojnë të mere në konsiderat në këtë kuptim. Nga 1737 dhe në 1770 pra teatri Dukal Grand të Kostanës janë shfaqur, janë dhënë në skenë dy aksione veprime akademike, respektivisht të dedikuara Rinaldi të parë dhe Francesco të tretë, Dukë të Modenës dhe të Mbretërisë. Këto manifestime ishin të promovuara nga situash artashësit e kolegjit San Carlo të Modenas. Kolegji vëtonë të mikpriste me qëllim edukativ fisnikët më të mirë dhe situash gentilhomme e Italisë qëndrore dhe të periut. Shkolla ishte e tëra një akademi armësh e karakterin ushtarak dhe e përsa i përket filozofis apo letërsis që të përduar në 1626 nga Conti Paolo Bocchetti dhe informacionet e para në lidhje me situash përgatitjen e spektakuleve e këtyre spektakuleve të shkruar dhe të interpretuar nga zënësit fillon në datën në 1688. Dramat kryesore
dhe të përqyrat e të rritë në linjë me qëllimet e kolegjit ishin elaborimi i temave të marra nga historia, nga mitologjia dhe tragedia dhe epika moderne me modalitete jo shumë të ndryshme nga melodramat bashkohore. Titullimi i përgjithshëm veprimi dhe akademik të të thotë një dramë e përbërë nga buajtës konviktor me përgatitje dhe nga përmirësime nga kolegji docentëve. Aleksandri, si mund të kuptohet edhe zgjatimi i parahyrjes, argumenti, është përkëtimi në italisht i emrit turk të Skënderbeu, i dhënë nga Murati Kastrioti. Në tekstin e gazetave janë përcaktuar personazhet dhe interpretuesit relativ. Në Mantova kemi një dëshmi të këtyre skenave. Pastaj më pas ndjek një veprim i dytë. All'interno dell'atto c'è una giostra spade, kemi një giostër që rrotullon. Io credo che qui sia facile capire që këtu është thjesht për të kuptuar në sektorat të aftësisë të tradicione degli të shoqëruara me tingujt dhe me muzikë ose si që ishin ato imitimet e luftrave shtetare, luftave në ujë. Lo Stato degli estensi fu spostato a Ferrara per accordi con në vitin 1958, kur shteti i esteti me akt me vendim të pontificit u skuqua në Modena, vazhdoi ta mbarte këtë traditë. Dhe kjo është mjaft e qartë edhe nga leximi i këtyre fletoreve. Pas vijon dhe kërcimi i dytë. Vendimi i siç mund ta shihni, flet futen 8 lufëtar, të cilë luftojnë, pasaj kemi 8 tura dhe 4 gra që përpishën të zëshojnë një njënë, dhe në momenti që ndekën, ata vendosën në dy kamë të ndarë, dhe mbretë duart për të adhuruar hënën. Dhe që të gjënë bëllet me një kërcim. Historia, duat ju atë them dhe ju që është një variant i marrë dhe nga Plinio i Vecchio, në të cilën e Plinion është një astronom i cili studion fazat e hënës dhe bjen dashurit me Plinion. Më pas vion, kënga e vërtet, për të cilën unë nuk e di se kush ka qenë kompozitori, por ama sigurisht kanë qenë profesionistë, nuk mund të kishin qenë akademikët të cilët nuk e studionin me sa di unë muzikën. Pra këtu Endimione bën këngën, këndon në këngën e parë, që është Vaganote a Dioptrii, më pas vjen akti i dytë, kemi emrat e aktorëve këtu, kemi kërcimin e tretë më pas, që është një koreografi e frizuar nga Ifigenia, Intauri dhe Euripidit. Ifigenia me 4 pasa arrin në altar të Dianës, më pas fute të bilate, i cili ndalon Ifigenia dhe i thot, jo, mos të vrit atë, sepse ai është vllai yt. Çdo gjë mbyllet me hyrjen e balerinëve, të cilët kërcejnë në ritmin e kontradansës. Më pas kemi këngën e dytë, dhe aksionin e tretë, kemi kërcimin e katërt, po ju akursej, por ju asiguroj që ky spektakël ka nevojë për 200 persona që alternohen të gjithë mbi skenë. Pra është një grup i jashtëzakonshëm. Në fletoren që e projektuar, ka një faqe, ka 10 faqe me interpret, me një përshkrim se sa ka bërë, sa vepra, sa kërcime, kush janë aktorë, e kështu me radhë. Përshkrim tu edhe përshkrim të brëndshme, pra duat të them që kur unë flasë për spektakl, i kërkoj ndjesë edhe për këtyesit, por
kur nuk flas për spektakël, për të organizuar një spektakël të tillë, duhet të mendojmë që në brendësi të akteve kemi luftra që po kërkojmë. Këto luftra, edhe ato kanë traditën e tyre të gjatë në historinë e teatrit, jo vetëm në Itali, por edhe jashtë Italisë. Nga vitet 400 tutje, pra kemi traditën e dashurisë që la është duk në vitet e parë të viteve 600-are, fundet që mbaj mund, ka që në Monteverdit me Morfeu, i cili është një variant i Orfeu, të cili mbyllë me furit të cilët vrasë Morfeu. Dhe kjo bën mbi koreografinë një amoreskoj. Pra kjo loj aksion, i cili është në thelbin një luft, pra e që në Angli i quajnë lufta e shpatave, e cila bëje edhe me mjetet e tjera, prezentohet që duhet përmjet akteve në aksion. Për çfarë është vendosur kjo? Kjo ndodhë sepse aktorët nuk ishin profesionist, ishin student të kolegjit, që të duhet të recitoni, por e kuptoni mjaft mirë që për të theksuar spektaklin, duhet të fuste atë që ata dini të bënin më mirë, pra të luftoni. Ishte shumë e thjeshtë. Për arsye kohë, nuk po flas edhe për aksionet tjetër akademik, të kodicit që titulloj për Skënderbeut, princi i Shqipërisë, kjo është vitin 1770. Edhe këtu po e ka përcim këtë element, këtë pjesë? Edhe këtu në keni disa imazhe të tjera të Aleksandrit, për të cilën ju fola dhe më parë. Jam pak faqe këto që kam sjellë këtu për ju. Skuadrën e Pirote. Këtu kemi emrat e gjithë studentëve dhe interpretuesve. Kjo është titulli tjetër i një libri i një viti 1770, tituluar për Skënderbeu, princin e Shqipërisë. Duhet të kujtoj që koreografia e kërcimit të fundit se në vështirësit e ekollit dhe provat e një për cilë në jetë Arqesti, gruaja me ndinja fisnike që sakrifikohet për të shpëtuar jetën e bashkëtit dhe të sajët me të mbretin e Ferres, një allegori për të vërsuar heroin shqiptar dhe këtë duat të citoj që është i denj për një kujtesë të përgjimshme. Rezistenca e mitit Skënderbeut pranë heronjve të antikitetit është kuptueshme edhe në një akademi armës, si që ishte dhe kolegi San Carlos. Jeta e shqiptarit ishte një arsye së bashku me ishte një shembull për të tjerë, nga të rinjtë që duan të marrin detyra të rëndësishme në strukturat e shtetit përkatësisë. Jashtë këtij konceptit, si në teatrat e hapura për publikun e gjerë, mund të diskutojmë që Skënderbeu nuk ishte më tërhiqës në drejtën e kuadrit politik. Fatkesisht, kërkimet në lidhje me këngët dhe kërcimet në bazë të dy titujve në fjalë nuk kanë dhënë një përfundim pozitiv. Duke parë dhe titujt, ndoshta arrit të jap një arsye. Atëherë vazhdojmë dhe duhet të vazhdojmë me një konkluzion. Ekologu Daniel Leach Wittgenstein në 1981 duke marrë në ekzaminim të shkrimin Cotton Titus në 26-ën të kiparis angleze,
Dice che questa pièce è in biblioteca anatomia di Sir Robert Cotton. E in 1449 dal suonatore di tromba che Dorschgrim o un veneziano mi disse 1414 e 1419 nga luajtësi i trombës Zorzi Trombeta, një veneziano se një veneziano suar i lindur në Medell në Greqi. Përveç notave të lundrimit me dizenjë dhe shkrimet të lojve të ndryshme që palën të lundrimeve, muzicisti ka delinuar një sër shënimesh shumë të përgjithshme. Mbi bazën e disa përfaqësimeve profesionale. I ri dëgjuar si një luajtës i trombës, dhe ndoshta edhe të shumë instrumenteve të tjerë, si kurse edhe shitës i verës të cilës, me të cilën ai praktikisht e përdor të shumë në galejat veneciane, Zorzi, ishte marrë, kishte hipur në këto anije për të rënë atyre në këto anije kapetania. Ose ndryshe, jashtë një anije gale me dimensionet shumë të mëdhaja, së bashku me një situash Girardo, edhe ai fascist, dhe Bartolomeo Pifano, do të thonë që edhe ky i bjente një korni apo një flauti. Dhe nga ana e ti, ndoshta ishte një nxënës i muzikantit të Parencës, që sot ndodhet në Istrian Kurante. Midis 1448 e 1449, Galea, të tre muzicistët luanin dhe kryenin shërbim, lundroi gjatë gjithë kohës dhe lindore të Adriatikut, duke prekur portin e Dalmacis dhe të Malit të Zi, të Shqipëris dhe të Greqis, në ato kohë në administrimin e Republikës së Venecias. Qytetet e përmendura në këtë sinjal janë memorici per musici abituare a suonare all'improvviso. Trau, Budva, Rakoza, Kantaro, Alessio, Shnëdesh, Kërfu, Kërkira, Patrasa, dhe Delepanto. Disa nga fletët e këti do shkrimi, risjelin, edhe pagesat për këto shërbimet e jashtëzakonshme, për festa apo martesa, në bazë të marrëveshjeve të nënshkruara për para udhëtimit. Në ftesat e rektorëve apo të fisnikëve lokal, dhe këtu duha t'ju una pagina interessante. Nell'aprile del 1449, Zorzi, duhet të ishte shumë herë të frekuente. Guardate, da Scandalbeco in Alessio. Ecco, dhe këtu në këtë rast kemi një ftesë ku përmendet nga Skënderbeu Alexi. From the bottom, dhe nga poshtë lart. Questo è molto importante, kjo është shumë e rëndësishme për mendimin. Si tratta dunque questi suonatori hanno ricevuto una somma più alta di denaro rispetto a tutti gli altri. Merrin pagesa shumë më të larta se sa të tjerë. Il luogo pra 10 lira dhe 10 vendi është më i njohur, bëhet fjalë për qytetin Tiranë, që është 3 kilometra larg Brekut dhe 50 kilometra larg Tiranës. Ku ndodhet edhe Giorgio Castrillo, i cili
duke marrë parasysh dhe shumë të paguar, duhet të kishte të njëjtat gusto muzikore me të ngjashmit e tij në trupat e Francës, Italisë dhe vendeve të Evropës qendrore, ku ai repertor përbënte elementet e përzgjedhur nga fizikaria më e rafinuar. Nëse shkoni në Rubino, në pallatin e dukes, kemi disa tërsi të mrekullueshme me instrumentet e dukes. Kemi dy shprehi shkrimet francezit si puna e këtyre që janë të shkruar mbi tru, janë të jashtëzakonshme. Sigurisht që nuk mund ta presh edhe rastin e kundërt. Pra që së ndërveju për të marrë të ftuar të rëndësishme, të ketë të ftuar edhe muzë ata përqenjen, për kjo për duket një gjas vërtet e kartë të krasuar në ato i shfarë thonë dhe bajnë që ishin ambasadorët venecian të stambo në raportet që aplitet për muzikën dhe kërcimën pas një shumë. Observon edhe një kjo kredit për të shumë rëndësishme për arsimin të tërë të Skënderbeu, ekzekutimi muzikës që është një ndere dhe për të tuarit, ishte një praktikë e zakonshme në ambasadën e Venecias dhe ata të portës së Stambollit. Këtë detyron të venecianët që dëgjonin muzikën turke dhe turqit që dëgjonin muzikën e venecianëve. Në Fonteco, edhe kjo kalon të dhe është një diskutim midis meje dhe Mikeshe Sane, ta ishte hapish me të si e zotrisi Skënderbeu, do të kështë paguar tre muzikën të cilët nëndonë me vepra që pa një marë në Balkan dhe siguri që ishin larkë kulturës duke. Me shërdi, ka e bërri këto edhe për përknajsimit një personale dhe jo vetë për ndërruar në një mikë që mund të kishte ardhur ndoshta nga Venecia. Hipoteza e tij është që të ftuarit ishin autoritetet veneciane. Prandaj dua të theksoj që në 1447 marrëveshja me Republikën dhe Serenissimës për pushtimin e Dejes qojë në luftë. Pasi në në betejën e Trinit, më 4 tetor të 1428, princi shqiptar përcaktoi një traktat paqe që i detyronte armisht të paguan një shumë vjetore prej 1500 skudi. Njerë të normalizuar e mërde minis kontendetve në pamje edhe të luftës në të turke. Unë mendoj që Skënderbeu ka organizuar një seri takimesh me qëllim strategjik dhe është e lehtë të imagjinosh që gjatë apo gjatë ritualeve të ofrimit të perës hynive, kishte edhe muzikë. Sikur se edhe sot, studiusit e historisë adriatike dhe psikologët nuk kanë parë nga afër që korrespondenca onomanistike dhe më emreve midis thënies në të folurën e përditshme veneciane Skënderbeu, që është Skënderbeu apo Skënderbeu, dhe kjo është një frazë për shembull në artikullin e Rodolfo Baroncinit, Zorzit, Trombeta il complesso di Piferi. Dhe tani dua që të dëgjoni një element që është përmendur nga Gilles Bichat. Oh.
pièce. Intanto questa musica è stata eseguita sicurissimo con che musica sta lo strumento per te. Non possiamo sapere se Scandalini l'ha ascoltata. Non si sa se è stata a Toyons, a fare dei concerti. Credo che i suonatori abbiano allietato un pranzo. Ed è partecipato in luetro musica. Forse hanno ascoltato, ma in un contesto diverso. È molto difficile capire come erano le esibizioni. Është vështirë të imagjinosh si kanë qenë këto ekzibime. Certamente questa era una parte di uno spettacolo più complesso in cui potevano esserci anche danzatrici e così via. Ndoshta edhe mund të ishte edhe la mia conclusione. Edhe artiste që kërcenin. Mi si è permesso di evidenziare conclusionet e mia janë quanto sia fragile la separazione tra Europa occidentale e Europa e thjesht e vështirë është kjo ndarja midis Evropës perëndimore dhe asaj lindore dhe në veçanti sa është problematik të insistosh në një vizion misterios apo pothuajse negativ të Ballkanit. Një nga arsyet e këtij paragjykimi është pasojë e mungesës së një muzike e muzikës arti profane gjatë shekujve të dominimit turk. Gjithsesi, muzika e shenjtë dhe folklori nuk mundën të jenë të situash të eliminuara, të fshira nga kultura e shqiptarve, sikurse edhe të popujve që janë fqinjë, të cilët vazhduan me situash me durim. Dhe kjo është një kujtesë kundër arrogancës atyre që flasin për Evropën orientale në terma periferia. Grazie, una lezione splendida, come abbiamo assistito. Faleminderit, ishte një leksion i shkëlqyer. Në më tekstit doja të bëja një ndërhyrje për 2 ose 3 pika të shkruar nga letërsia për Tito, si dhe bibliotekës bretonike, që kam shumë se si në një herë, si edhe në këtë rast, ne mund të arrim përmes muzikës, ndoshta të arrim të flasim të kemi akses të dokumentave ndërshkrime që flasin dhe për artin, ndërko që këto ndërshkrime janë hetuar për përshkrimet që janë bërë në të lidhur me tipologjinë e njëve për lukëtave që janë kërë dhe ka këmë është nimi të rektarë, përse sepse kjo ndërë të tëmë të ishë një të rektarë verë në shpikë së pari. Da e ndoshtë edhe me mikun që si që di mërë dhe dokumentacione dhe shpesh herë këto dokumentacione ka të bëhen me gjithë pjesën të rektarë që i bashkë gjitet dhe shqiedet pjesën dhe atyko në njëherë dhe me dokumentat që kanë karakter ndryshe nga ajo që ne mund kemi duke kërkuar që mund kemi për shumë të rektia dhe këtë gjendën këto mrekulli që hapin dhe skenar të tjerë. Gjë e dy që dua shkurtimi që shpreha është që duket dua të vlerësoj shumë personi që ka organizuar këtë seri leksion. Pasi është cirë në pa një rrugëtim ndërdisciplinar për Skënderbeun, dhe cila nuk mundon vetëm ato që ne dimë më shumë, njohim më shumë për Skënderbeun politik, shtarak, këtë është të mletim, por edhe të regon dhe një sër elementës të tjerë të cilët nuk janë bashkën gjitës në secin në shqitemi të kastaj totales, por janë kanë rëndësi vërtet të rëndësishme, si që është Skënderbeu që shpalloset edhe nga koncertet, që është nga Skënderbeu një Shqipërie që është brënda e Evropës dhe që në vitin 500 mund të thuaj që Shqipëria ishte e pjesë e Evropës, se të është Gjovi e kanë thënë kartografët e dhe të dokumentat të tjerë, pra Shqipëria ishte pjesë e Evropës dhe koncerti Balkanëve ishte një koncert që bua nga vitin 800 dhe nga tregon një seri të lidhash apo situata relativisht të bukura të cilat nuk kanë bënë shumë me të mbyllë duke
duke kërkuar profesor Cavallini leksionet cilët unë tita të tërën me një kënajsi të jashtë zakonshme dhe dua të falenderoj për qitë këto element historik që na hapi dhe pregoj. Ajo opera komike Antonio Salibon të vitë me shtashtë në 5 për të cilat kemi karte vito, kemi patalon dhe kemi maraton një pyës. A kemi në një lojtë mardhënje këture operave të vitë e shtashtë dhe sa që është tradita e komedisa sepse përshëmë kodë përbetu në rëgjita për tekste në një komedija në artit të skëpërmejë, por që është një tekste që ka pasë një sukses të rëzakonë shumë e përbja, jo vetëm në Venecia, i cili i reziston dhe dhe kohë së Bordeaux, dhe i alerat të për aktorat e tjerë në zemë përbajsën skëpërmejë në komedija në artit, dhe jo në komedija në artit, dhe jo në komedija në këture skena të komedisarë, zëmërari që kishëm duelet, kishëm shfaqet e figurave, ndoshta jo fantasma, por si temi kemi dhe artë një atë brënda, kishëm atë skenën e prezentimit të rëndit, skërbjohë që lufton me rëndit, të cilët të kalon transmitojnë nga teatro italiane, veneciane, në ato franceze dhe ato spanjole, sepse përsi dhe përvec franceze, në këmite i këta ishte kjo ishte pyetja që doja të kontakti mund të kemi në sistem botë të komedisarë edhe kjo ndoshta mund të shfaqe dhe në Tiranë që mund të një përfaqësimi kur i komedisarë dhe përse të gjatë interesin e publikut dhe kjo është pjesa e traditës muzikore të vitit 700. Po, doja t'ju përgjigjem. Kështu të rrëve shumë të që jam shumë e paditur në këtë temë, në këtë çështje. Ma credo por besoj se siano tentativi. Janë disa tentativa që di kualifikare të kualifikohen të kualifikohen disa figure siç është bërë në 500-700 në vitet 500-600 deri te Gordoni degli standard sa të konë standarteve. Si u krijuan figura hebreu, figura turku, në shumë muzika italiane, muzika italiane dhe jo italiane, ku imitohen të folurat e hebrejve, turqve, të folurat e dialekteve italiane. Madje kjo përshin edhe moresë sa i takon me folurat afrikane të subsaharës, mundesh të studioja dhe unë nuk jam afrikan, dhe është një aspekt vërtit interesant, i qitë sa gjëje që buron nga Mesdiu dhe përcjellet në veri. Këtu përja është edhe afrikana, të se në përshinë të pjesë, por ama dua që të kujtoj përsi në kujtime një prej shembujve më simpatik të figurës shqiptare, tani më kujtua, është kështu bënë gjitha e Mozartit, dy personajet kërësore janë luftëtar shqiptar me mustache, dhe prezentojnë në skenë të veshur dhe bëjnë si kur luftojnë për të provuar besnikërin e të dashurave të tyre. Pra, si mund t'i përgjigjem mikeshës të një, të them se edhe figura standarde të artë, klishet e shumëta pozitive apo negative, kanë një në esens vërtetësie në të shpesher kjo është një vërtet raciste, por ne duhet jemi të kujdesshëm sigurisht në këtë aspekt. Asnjëherë nuk shfaqen në dritë ndjenjat e vërteta të pastra, por ama është interesante për ne historianët e çfarë do lloj discipline të shkojmë dhe të shohim përdorimin e gjuhës.
Purtroppo sono molto dispiaciuto della morte Riccardo Sciocchesio, che è amico che è amico di Mario Cortellazzi, è triste il mio il primo a occuparsi scientificamente e si dice pare che ho forse che si riesce ma sono una collega delle lingue parlate a Venezia nel 500 e quelle che sono confluite con i vari generi genre të ndryshme letrare. Per esempio, oltre allo schiavonesco, per te schiavonesco, sajo që un përdojnë që shumëti, anche parole in albanese. Kishtë dhe fjallë në gjuhën Shqipe. Qui ci vuole l'aiuto di tu do të na duhe di ma e një gjuhësori shqiptar, sigurisht jo imja, o nuk mund të abe këtë punë. Dico solo che dhe, si potrebbe, come suggeriva la suggeronte dhe Mikesha Nadine, cercare të përpiqemi të kërkojmë në përfaqësime të ato pranin e gjuhës shqipe dhe pranin e Skënderbeut të dy arkëbishkup për të kuptuar se çfarë mendonin pararësit tanë për Shqipërinë. Kjo është një prej mënyrave për të na afruar jo vetëm me Skënderbeut, por edhe në kulturën shqiptare. Se pare duhet të falenderoj për këtë konferencë vërtet interesante, jam muzikant. Jam arsimuar për instrumenta antike në Milano, jam dhe organizator. Për më ishte vërtet e knajsim të dëgjoja, sepse pare disa vitesh më ndova, që pa nuk shu si që më kishtë të nëshë eksistone disa animit muzikur të dedikuar Skënderbeut. Këto muzikë antike për mua ishë vërtet interesante të të qoja dhe do të ishë interesante të asire adhe në Shqipëri dhe arjen e Skënderbeut. Por si që të ashtë dhe në Shqipëri që mund si që të do të ishë me vlerë që të asire dhe Shqipëri para disa vitesh përpo që të asire a këto të përfaqësuar edhe në arjen e Skënderbeut. Për patën, me sa kam informacion, kemi trakatene ojo penando dhe opera tjetër. Dhe më pas e rebeli, një marrë nga aria në gjuhën italiane. Të djelëm, kjo shpashe me Akademinë e Konservatorit të Milanës, në Akademinë e Arteve të Bukura në Shqipëri dhe studentët e Konservatorit të Milanës. Nështë të nëmë që pas të bide dhe zbari të tjera që unë nuk i dija. Dhe më vjen shumë keqë, sepse për këtë vit, edhe pse s'ka parë ende viti i Skënderbeut dhe mund të përshëm të rëzim në aktivitet për në shtatorit e të ujtë, për momentin nuk kam këtë të travje, që më rezultojnë dhe jam duke përgatitur për t'i vën në skenë këtë muzik të antike për në aktivitet. Dhe do është pas konferences më bisetojmë, sepse mund të kisha dëshirë të mërë disa materiale tjera nga i të cilat mund të ekzekutojmë edhe këtu në Shqipëri, brënda aktiviti të Skënderbeut. Ju falenderoj shumë, sepse për mua ishte vërtet interesant të këtë gjë. Më fjap gjithë materialin që më falenderoj të ndjem shumë e lumtur për këtë, sepse në momenti që më erdhi ftesa, erdha më një herë. Dhe kush është interesuar dhe nga të gjithë një të palati i brigatave të organizohet koncerti së shpejti, kemi të përfajsime, një në Korç, një prezentim në Korç dhe një në Tjera, dhe më pas kemi të arje të cilët përshmet një Shqipërin shkojnë në Flore, në Beran, ditëm për është për vjetore që para 10 vitesh për ati u përfshin në si për ata është njëmi i UNESCO dhe këtu arje do të përfshin në do të organizojnë njësa qytetet të Shqipëris dhe kjo është një nismë për cilën jam ndërruar që ti të drejtoj pra për ti dedikuar këtu për a Skënderbeut. Ju falenderoj shumë për këtë prezantim. Profesori i nderuar Ivan Kavallini,
Ju falenderoj shumë për temën shumë interesante që e paraqitet. Dhe ju falenderoj edhe për ilustrimin shumë prestigjioz që i bën temës tuaj. Populli shqiptar me popullin italian kanë qenë gjithë jetën, por kjo është një misi që ka vazhduar 5 shekuj dhe vazhdon edhe sot. Dhe në arkivat shqiptare nga shekulli Iskanderbeut nuk ka tepruar kur gjë, nuk gjenet asnjë fletë letër, ndërsa këto me shumë dashurie, me shumë kujdes janë ruajtur në arkivat italiane dhe falenderojmë gjithë studiosit italian që kanë ardhur dhe po na sillin kaq bukur në këtë konferencë me rastin e 550 vjetorit. Veçanërisht ju që jeni prezent, profesorin Lucia dhe profesor Kavalinin, ju të dy që jeni tu, por edhe gjithë tjerë që gjatë këtyre dy muajve paraqiten tema në këtë vend. Sot është dita e fundit për këtë sezon që prezentohen tema. Nuk mund të lëm pa falënderuar shumë për zemërsisht drejtorin e këtij eventi, zotin profesor doktorin Thomas Frashi, i cili me shumë kompetencë ka organizuar bashkë me stafin e tij shumë simpatik. Duhet falënderoj edhe përkthyesit tanë të nderuar, të cilët ja krijuan gjithë të prezantëve që nuk dinin gjuhën një mundësi për me ndëgjuar me shumë kujdes temat e paraqitura. Ju faleminderit. Dëshiroj edhe unë t'ju falenderoj, profesor, për ligjëratën jashtëzakonisht interesante, edhe që nga fusha jonë si historian, kjo është Skënderbeu dhe muzika, është mjaft edhe interesante dhe të rëndësishme nga kjo. Unë do të dëshiroja të thoja që studiosit shqiptar kanë bërë një punë kolosale, shumë të rëndësishme. Një punë shumë të rëndësishme. Kanë parasysh këtu një punë që ka filluar nga vitet, besoj vitet 60 dhe ka përfunduar në vitet 90. Kanë fjalën këtu për gjithë bibliografinë e Skënderbeut. Është një ekip pedagog profesorësh, drejtohesh nga profesor Alex Buda, është historiani jon me kredencialet formimin e ti, po Dhimitër Shuteriqi, Kasembi Çoku, Jup Kastrati, do me një ekip shumë profesionist njerëzës që njërinë dhe gjuhë të uja, edhe që morën këtë pun për sipër. Dhe me dhe shë një pun që ka kërkuë detyrimisht kooperimin e disa personalitetve. Edhe kjo ka përfunduar në botimet e para kanë qenë ca botime shumë të rëndësishme të bibliotekës kombëtare, flasë, Albania, një e parë, një e dytë, po ka dalë kjo bibliografia e Skënderbeut. Është, unë gjithmonë kam qenë edhe kam përgëzuar se edhe si botim shumë rëndësishëm, ka pasë kritere shumë të gjëra për të përfshirë gjithë shka, që kishtë bënte me Shqiprinë, me Skënderbeun në të periud, do të shëtë thosha të ashtë që ju vetë, me sa kuptoj unë, keni bërë kërkime në Padova, apo jo, në këto arkivat italiane, në këto fushë. Nuk këti, keni pas kontakt me këtë bibliografin botuar, edhe që është sigurisht abotimet më të mirë atë akademi shkencëve, edhe ashton kjo a ju e ati, apo jo, edhe mësi që ndërën këto punë që ose keni parasysh. Ju falenderoj shumë për ligjëratën. Di ricerca. Grazie della domanda. Faleminderit per pyetjen. La risposta è molto semplice. Përgjigja shumë e thjeshtë. Un informatore non segreto. Nuk jam një informues sekret. Që quhet Matteo Mandala. E il suo ricercatore. Dhe kërkuesi i tij. Lingua e cultura albanese. Që jep gjuhë dhe kulturë shqiptare. Në çdo të hënë, të çdo javë dhe të martën, ne takohemi dhe unë ju pyes atyre
Lipjes, ekzistojnë akoma këngët e traditës? Kush është karakteri kryesor i këngës dhe apo i muzikës shqiptare? Non ho fatto ricerche approfondite. Duhet më falmi, por nuk kam bërë kërkime të thelluara në lidhje me këto materiale të arkivuara në biblioteka apo në Akademinë e Shkencave. Është një histori gjeografie e dorës së dytë. Por kam pyetur profesorin Matala dhe Zimburgën. I lutem, mund të më thoni çfarë mund në terma bibliografie, çfarë ka në lidhje me këtë argument? Nëse nesër do të ulem pranë jush dhe do të jem në bibliotekën e Akademisë së Shkencave, ndoshta do të gjej më shumë gjëra dhe do të kem nevojë që të marë gjëra dhe të shkruaj ese akoma më të mjerë dhe inteligente dhe me një përqasje të parë në lidhe me këtë qështje, Skënderbeu dhe muzika. Sepse duhet një qartësi, jo vetëm nga pikpamja historike, por edhe nga, edhe pse unë mund të shpjegoj në mënyrë teknike muzikën, por historia rreth kësaj çështje është më e rëndësishme dhe kërkon kohë dhe reflektim. Profesor Cavallini, ju shpreh përgëzimet e mia për ligjëratën tuaj mjaft të këndshme dhe mjaft interesante dhe për kontributin tuaj në këtë konferencë ndërkombëtare albanologjike. Kam një pyetje në lidhje me gjinin ose zhanrin e madrigalit, e cila i ka fillesat në territori italiane të shekullit të 14 dhe arrin kulmin me humanizmin dhe rilindjen italiane. Përsa i përket arealit ose hapësirës të Adriatikut lindor, a është e përhapur ky lloj muzikaliteti, duke kanë parasysh edhe kohën dhe territoret e Skënderbeut. Pra, a është kënduar madrigali në oborrin e Skënderbeut? Faleminderit. Ci sono due tipi di madrigali. Kemi dy tipe madrigali. Madrigali kultivuar në Itali në shekullin e 300 baron me pushtimin paqësor dhe tregtar të flamingëve që arrin në Itali, ashtu sikur dhe piktorët dhe kompozitorët nga Gion di Fai në oborret në Itali, nga Milano në Napoli. Kjo është një problem e mungesës së muzikës italiane në shekullin e 400. Është anke dhe quajtur segreti i 400. Çfarë bënin italianët atëherë? Italianët punonin si zorzi trombeta, praktikonin një art në mënyrën e muzikës popullore. Shpjegojmë më ndryshe. Nuk bënin muzikë popullore, por vulgarizonin si zorzi trompeta muzikat që ishin pjesë e botës franco-flaminge. Si për shembull, në Padova, i pari i flamingëve që erdhi, Johannes Cicogna, ka shkruajtur një tekst për zë në dy pjesë si zorzi trombeta në kohën e Skënderbeut, me titull O Rosabella. Me titull O Rosabella është një tekst shumë i bukur në gjuhën italiane,
Leonardo Giustiniani. Mbi tekstin e Leonardo Giustiniani. Kështu poeti i veriu të gjithë, ndoshta më i famshmi. Mbaruar një herë periudha e tre, Dante, Petrarca dhe Dante. Dhe përpara humanizmit me valën dhe poetat e ndryshëm, shumë të rafinuar, ka një fazë të gjatë dhe të rëndë që konvergjon në gjuhën italiane, më pak të sofistikuar. Po, questo è un fatto interessante. Anche perché ad opera. Kjo është një fakt interesant sepse përdorin të gjithë si metër poezia popolare. Poezinë popullore endekasillab. Strofat janë A B A B C C. Ai sa ky tip versifikacione chiamato thuhet edhe thuhet me titullin këngë veneciane. Ma è diffuso in tutta Italia. Por është i prapër në të gjithë Italinë, sikurse edhe aktualisht në Itali, dhe quhet Strandotto në versionin e tij rajonal, në dialekt. Madrigali i 500-s është më i komplikuar. Në madrigalin e 500-s ne gjejmë figurat e komedisë artit. Rasti që përmenda dhe Lemureska në Napoli është shumë i rëndësishëm, sepse i teksti është në formë dialog, do me thënë, kur janë, kur ka, metoda është kjo, më falni. Leximi i tekstit poetik, të shikohet nëse teksti është në formë dialog, sepse nëse është në formë dialogu, është sigurisht një transformim i teatrit popullar. Kjo shikohet edhe në lajmet e para të muzikës italiane në vitet e para të 500-s. Më pas kemi ndërhyrjen e të gjitha gjuhëve të tjere, ose pjesë më të mirë të gjuhëve të praktikuar nga të huajt në Itali. I ashtuqyrit për djetë. Nuk kam gjetër kur Shqipen në madrigalin, por nuk përjashtoj që ndose në një term do të Shqiptarët mund gjithë. Kam lën një më një anë të gjithë dialektet, por mund themi ebraishtën, turken, afrikan arab që flasin të gjuhën e subsaharës, hapësira midis lagut të Çadit dhe Nigjerisë. Shkruanin këto muzika nga ana e autorëve flamingu në Napoli, përfshirë Orlando di Lasso në italisht, që ka përdorë këto muzika, tekstit të cilëve është i pakutoshëm për dasmën e dukës e Monaco, të 1500 të më falni, të birit të dukës e Meriot, ku edhe sot ka afreske të figurës e të këti pantalone që është një shërbëtor, të me të një tradit interesant, por që shpesh disa figura të komedis në mënyrë improvizat kalojnë në muzik, hyjnë në muzik, por jo në teatr, të me të që duke qenë se është një art popullor në disa raste shkruhet dhe stampohet në formë komedie të bazuar në figurën e të huajit, në disa raste të tjera jo, por në disa tjera këto figura penetrojnë në muzik. Afrikanat të cilët folën kanë penetruar në muzikën
e flamime, por jo në komedinë e praktikuar në Napoli. Kështu mund të dim një komedia të artit të bërë në shesh, ku si parodoj figura e të huajve o afrikanve në përmjet muzikës, vetëm në përmjet muzikës. Sikur se thoshte edhe kolegja ime Nadine, duhet të kemi një përqasje ndërdisciplinërore midis disiplinave të ndryshme. Por unë vetë nuk mund ta bëj një gjë të tillë për të kuptuar kuptimin e muzikës dhe uroj që të një gjë të tillë. Siç është traditë të bëjmë dhe mbylljen dhe besoj që pyetjet mund të vazhdonin pas këtij leksioni shumë interesant të profesorit. Pasi marrëdhënia e Skënderbeut me muzikën është e shumëfisht, është vetë muzika, libreti, gjua, interpretimi, janë kompozitorët, koreografët, libretistët, janë instrumentet dhe sigurisht mbi të gjithë porositësit e muzikës, kryesisht oboret e Evropës, të cilët e konsideroni Skënderbeun njërin prej tyre. Muzika besoi që doli e qartë është vendi ku figura historike e Skënderbeut dhe epoka e tij shndrohen në figurë artistike të madhështore. Dhe në respekt të këtij leksioni, me që kemi dhe të fundit, po e mbyll pra në respekt të marrëdhënies së Skënderbeut me muzikën me një citat nga Shakespeare, i cili thot, pak a shumë sa më kujtua: një burr që nuk e ka muzikën, më në shpirt. Dhe bashkimi i ëmbël i zërave nuk e trondit, ndjenjat i ka të errta si erebi, pra mbretëria e natës, të mos i zini bes, një ta tilli. Për fatë, Skënderbeu ishte me bes edhe se e donte muzikën. Ju falenderit, profesor, ju falenderit, pranishtë.